shkruan me robaze. Në fushatën e kacafytjeve mes veprimtares Kokalari dhe mbështetësve të Berishës nuk vlejnë debatet për idet konservatore apo sovraniste. Pasi ato në fakt nuk kanë qenë thelbi arsyes përse ata janë bërë bashk. Ata nuk u bën bashk një vit më parë për të bërë PD-n më konservatore apo më sovraniste, por u bën bashk të gjendeshin Berishës në ditët e tij më të zeza të karrierës politike, kur u shpall familjarisht si person i përfshirë në korrupsion madhor, minues i demokracisë në vend dhe shantazhues i sistemit të drejtësisë. Në atë kriz braktisje, pas vendimit të Lulzim Bashës për të përjashtuar edhe nga grupi parlamentari PD-s, Sali Berisha nisi fultoren e tij një fushat për t'ju kundërvënë sanksioneve amerikane, ku si tabel qitja ishte Lulzim Basha, ekzekutuesi vullnetit të shubave kundër Sali Berishës. E gjithë përpjekja ishte të tregohej se Berisha ishte i zotit, të ngrinte një frymë anti-amerikane në vend. Në fakt, e gjitha vazhdon të jetë një gënjeshtër dhe ajo që është e vërtetër se Berisha është përpjekur ta blej familjarisht në mbështetjen publike. E vetmja gjë që vlen në debatin e veprimtares Kokalari është se ajo tregon se u angazhua në këtë fushat pasi e thiri djali i Sali Berishës, Shkëlzem Berisha. Ky detaj tregon shumë për politikën tribale të Sali Berishës dhe angazhimin e tij edhe familjar dhe financiar në këtë fushat super të shtrenjtë me fonde të padeklaruara askund për t'ju kundërvënë SBA-ve. Fakti që veprimtaren më të zellshme të kësaj fushate e ka kontraktuar direkt djali i Sali Berishës tregon qartë çfarë është foltoria, një projekt privat i familjes së Berishës, duke blerë mercenar për një betejë kundër SBA-ve nga trezorieri i familjes. Në këtë fushat natyrisht ka plot njerëz që u përputhen idet e tyre me hallin e Sali Berishës. Ka njerëz që mendojnë se ka ardhur koha që meqë PD është në hall, ti imponohet një identitet tjetër nga ai për cilin është krijuar. Ka pasaj delirant të çmendur dhe mitoman që gjejnë rastin të marrin mikrofonin në dorë dhe që Berisha i quan oratore plot njerëz që u bie rruga nga mitingjet e tij. Por e vërteta është që në qendër të këtij aksioni është thjesht familja Berisha dhe paratë e saj të fituara nga korrupsioni madhor i 30 viteve në Shqipëri. Veprimtarja Kokalari e ka thënë në mënyrë spontane, ndoshta për të treguar rëndësinë e angazhimit të saj, duke u thirrur nga djali i Sali Berishës. Mendo tani të njëjtën garnitur politike në pushtet, se si djali i Sali Berishës do të thrasë sërish njerëz për drejtor tatimesh, si pagatori që ka nga pas, drejtor doganash, apo për të paguar haraçet për kontrata tenderësh e koncensionesh. Mos të shkoj dhe më tej pastaj për ato që do të thrasë gruaja e tij, të blejnë brendshme të shtrenjta tek dyqani i saj si kontribut për pushtetin. Është thjesht reagimi i një familje hajdutësh që ka humbur parajsën e milionave dhe me milionat e vjedhur apo përpiqet të kundërvihet perëndimit në emër të Shqipërisë. E kupton këtë kur shikon kush janë ata që u shkojnë nga pas. Kush janë ata pedagogë që veshin kostume protestuese, si kush janë ata veprimtarë të shoqërisë civile që janë më të egër se një repart ushtarak taleban, është dhe mbi të gjitha. Kur dikush prej tyre, siç është rasti i veprimtarës Kokalari, dëshmon vetë se kush e ka thirrur në këtë betejë. Është një bandë paguar nga Ibiri, e Bia, gruaja dhe vetë Sali Berisha. Në fakt është e para herë që ata paguajnë për të tjerët, ka 30 vjet që të tjerët paguajnë për ta. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.